Sukseset më të mëdha në sferën e sportit, padyshim se u arritën tek sportet luftarake. Janë judistët, boksierët, kickboksierët dhe karatistët që shkëlqyen në tapetet ndërkombëtare, pa harruar edhe sukseset në gara ndërkombëtare. Judistët e Kosovës që tashmë i një bota, Majlinda Kelmendi, Distria Krasniqi e Nora Gjakova, edhe në vitin 2017, Joral Her e bën krenar popullin shqiptar. Kroa sukseseve të gjudizve janë edhe boksierët që rëmbyen medalje nga garat evropiane. E pa dyshim se suksesi më i madh nga ky sport vjen nga një femër. Është fjala për Donjeta Sadikun, e cila rëmbeu medaljen e argjend në kampionatin evropian të mbajtur në Korik. Sukseset nuk munguan as në konkurencën e meshkujve, ku disa nga boksierët tanë shkëlqyen në sfidat e mëdha evropiane. Nga trajnerët e boksit në vitin 2017, konsiderohet më i miri Agim Tahiraj, trajneri një ori boksit ton, i cili tha se vitit që përshkon është më i miri për boksin e Kosovës. Si pas ti, suksesi Donjeta Sadikut në evropian është dëshmi se boksi po ecën hapave të sigurt. Mund të them që ka qenë veti sukses shumë për boksin e Kosovës, ku së fundi kuptohet edhe medalja e Donjetës, edhe që ka të them, ka fillu, do të thëtë, në mujnë shkurt me turnirin e pavarësis, ku mëhet regulisht edhe së fundi ka përfëndu me turnirin e Ademi Eshari, që më të vërtit ka qenë një turnir e sukses shumë, edhe mund të them që boksi po ecë hapave të sigurt. Ndërsa kemi pritur, mirë po, pra mund të them që jemi të kënaqur me këto rezultate që kemi pasur. Edhe Federata e Boksit të Kosovës e vlerëson të kënaqshëm vitin 2017. Zëdhënësi i kësaj federate Latif Demolli ndan mendimin e njëjtë me Agim Tahirajin. Sipas Demollit, viti 2017 ishte shumë i mirë për boksin e Kosovës. Ai thotë se boksierët kanë arritur shumë medalje brenda vitit, por sipas tij kulmi i suksesit është Donjeta Sadiku, e cila mori pjesë në kampionatin evropian. Duhet të them lirisht se ky vit ishte ndër vitet më të suksesshme të Federatës së Boksit, për arsye se gjithë në kalendarin e garave bash sot si qova kishim 17 gara ndërkombëtare, 12 kishim kombëtare dhe 2 kampionate evropiane. Dhe jem të kënaqur për arsye se kemi një medalje të argjend nga kampionati evropian Donjeta Sadikut dhe në kampionatin e juniorëve në Albina të Bullgarisë, ku ishim pjesëmarrës dy boksierë tan, nxënë dy vendin e pestë në luftë për medalje, ose në humbje, edhe pse njëri mbi tyre Mali që ishte fitu si pas gjitha gjazë, por kështu e ka sporti, dikush shumë, dikush fiton, por me rëndësirë që të reguar një boksë mirë. Kurse gara ndërkombëtare të tjera kemi në kongëtartë, kemi një boksë e cilë është palë dhe tekniku me mirë Vilan Silemani, që është gara kongëtartë është i 46 me radhë, po ashtu në Vllaznia në Shqipëri që ma të Shkodër ndërkombëtare ishim ndër boksierët më të mirë nga Kosovarët, dhe përgjithësi jemi të kënaqur me cilësinë e boksit që treguan boksierët tanë, si i mashkullt të pashkullt edhe femrat, ku edhe si dihet ne kemi qenë kampionatin evropian me dy femra, Donjeta arrit sukses, por kemi edhe femra të tjera që janë hapave të saj. Sa i përket garave kombëtare, kishim edhe këtu një rivalitet mes boksierëve tanë, ku kjo po më së miri në tetor në kampionatin e Kosovës, ku më të mirët fituan dhe shpallën kampionat e kampion i Kosovës. Dhe besoj që fund viti është ndër vitet që ka më suksesshëm, jo veç për federatë, pra për Kosovën. Sa boksi vlerësohet pozitivisht nga trajnerët e këtij sporti, pak më ndryshe që ndron puna te karatea. Ish kampionja e botës Shipe Zogjani, aktualisht trajnere klubit të karates Ipon, thështë se pjesërisht është e kënaqshme me zhvillimin e karates brenda këti viti. Ajo thështë se ka pritur më shumë nga karateja, edhe pse ajo është e kënaqur me punën që po bëhet në klubin e saj. Sipas Zogjanit, gara më e madhe viti 2017 ka qenë evropiani, ku garuesi i saj Herolin Nishevci ishte pranë medaljes, por sipas saj një gabim i vogël e la atë pa medalje. Me përgjithësi të plot, kisha fol vetëm për garusit e mi, të cilet janë edhe me përgjithësi më të madhe, do më thonë sa i përket sportit të karates, duke pas parasysh se janë të tretë bursista, po e fut edhe portesën që është një garuse që edhe normal që edhe ushtrimet i zhvillon tek ne, do më thonë janë katër garus që kanë burs nga Komiteti Olimpik i Kosovës, në bashkëpunim me Solidaritetin Olimpik ndërkombëtar për përgatitjet Tokyo 2020.
garusit që nga fillimi vitit, domthonë edhe pe përfundoi me përgatitje dhe intensivisht, domthonë në mënyrën më të mirë të mundshme, mirë po nuk e kem përmbyll ashtu siç e kam dëshiruar unë. Garë me nivel më të lartë, do më thonë këtë vete kemi pas vetëm Evropianin, duke pas parasysh që tek ne botërorin bëhet 2 vjet. Aerolindi ka qenë në prag të medaljes, do më thonë për një gabim më të vogël apo elementar, do më thonë i ka ikë medalja dhe ka mbetë në vendin e 5, sepse ka pas luftë për medaljen e vendit të 3, dhe ai do më thonë veç si që ce ka për një gabim shumë të vogël, natyrisht që aty mangësi e madhe është edhe mos pjesëmarrja e trajnerit mbrapa ti, duke pas parasysh se sportet individuale në veçanti për sportistët elitar ka rëndësi shumë të madhe, ajo është edhe njëri ndër penalizimet. Shqipe Zogjani ka akuzuar Federatën e Karatesë së Kosovës për mos pjesëmarrjen e garuesve tona në disa ngjarje të rëndësishme. Zogjani shpreson se në vitin që po hym, dështimet e vitit 2017 të mos përsëriten në vitin që po vjen, në mënyrë që karatesët tonë të mbledhin sa më shumë pikë olimpike për Olimpiadën e ardhshme Tokyo 2020.